Mirë më ngjës. Po s'po bëmë këtë kodë më ngjësit me vafë. A? Mirë, mirë. O, mirë. Mirë, shumë. Tane që apo përgatit, jemi në orë... Petula. Erdë më ngjës, petula. Okay. Gatimi parë jëmë petula, ta po? Tani bukët. Po? Po? Nuk e nëzeta. Dhe që të mbushët gjithë kjo tavolinë suedeze këto. Dhe vim pastaj? Pastaj vim të mëri i këtë, e sa për shëmber, i vot mirë. Falem dirit. Keni përvoj gjatë me kuzhina, po? Po, po, po. 30 vite, po. 30 vite? Po. Jam këtu me njërin prej, qa me dojmë investitorve, më jetë gjatë kosovarë që ka eksperiencë në turizmin e jugut, krejt të fundit jugut Shqipërisë, Selver Gjelilin, me kompleksin Gjilani, me një kompleks banesash dhe hotelesh këto, që jemi në pikën e turizme. Tani është ora 10 dhe pamë se gjithë pushusit në në nxez dhe levizën. Duke se sot është një ditë pak më e mirë, apo? Me fluksin e ardhjes e turizme nga Mergata, kryesisht Kosovar, që vinë nga venet ndryshme, bazë që ka një tradit eksperiencës me shërbimet të juja. Të lever jemi duke e përshku këtë rrugën e një orë të Ksamilit. Në Ksamil nuk është që nuk është investuar nga autoritetet bashkiake. Po, Ksamili tani me ka fillu një investim nga komuna, po ashtu edhe nga qeveria Roma. Po. Tu janë shenjat e pora që në vitin 2024 ka ndërmarë, do më tonë bashkia Sarandës me investimin e rrugëve, infrastrukturën rrugore, si dhe shenjëzimin, po ashtu edhe shumë punë tjera. Mirë, po kja nuk është do të të mjaftushëm për atë qa kërkohet për Ksamiliot, po flasë edhe për turizmin, për zhvillimin e turizmin këtë vend. Për hapa zhvillimor, po. Po, për hapa zhvillimor do të të nuk ka dhe bëdhën alo, ende dhe bëdhën atë hapin e dur për investimet në atë të cilët i vinë këtë vendi, për shak se ka një fluks të madhë turistat të cilët i nga vendin ndryshme, Evropës, po ashtu gjithë botë, dhe mëni, dhe besu që qeveria Roma, pashtu dhe bashkia Sarandës e kanë marrë përgjigjin në to që duhet të investohet në këtë vend dhe shihen hapat e parë këtë ditë që ka fillu të dojnë të marrë këtë rrugë. Po e shohim gjithë këtë kompleks tuaj që e menaxhon tash sa vite, nga atje e deri në fund rrugës atje, varësisht nga nevojat e turizmit. Po, që shfillon një ditë e jotë ja për ti, dërsa po vjojmë dhe? Ti është puna që nga une jem do të biti i dhejtë që si vjetë biti 2024 dhe që biti i dhejtë për saj përket biznisën në Ksamil dhe këto hotelet e cilet jenë padet menaxhimit tim që do të jenë 9 pikat hoteleve me 180 doma si dhe apartamente ndryshme dhe kemi do të një klientel të besushëm do të që kemi arrit të abojmë një klientel të mirë dhe unë jem shumë i kënaqur po tëm edhe për onën e turizave nga Kosova të cilët kanë bërë tim krenar këtë ditë, sidomos vitin 2024 kur shifet do të thotë që kanë një rëmje të turizëve nga Kosova. Për shumë faktorë kanë një rëmje. Po, për shkak të shumë faktorëve ndryshme të cilët dihet. Faktori më kryesor cili është? Faktori më kryesor është aja liberalizimi i vizave për kosovarët. Dë? Po ashtu do të të Kosovarë të cilët kanë ikë gjatë të vizitave në Zvicër, Gjermani, vende ndryshe dhe tash, ordhja e emergjimtarve në Kosovë do të të 1.30% është në rëmje, dhe ajo është domethënë faktori i dytë. Po ashtu faktori i tretë është edhe rëmja e lekut në Shqipëri, do të të bursës së lekut, ku do të të që edhe çmimet janë rritur domethënë nivel pak më të lartë. Atë kujtohet dhe... Selver, vitin e kaluar kur e kemi bërë intervistën, domethënë ke paraqitur një problem të jashtëzakonshëm që ka të bëjt me pjesën ku ju, realisht Selver nuk, si me thënë, nuk e menagjoni, që ka të bëjt me qadrat, me shezlonet, me qmimet, mara menë se që edhe për juve si investitor përbëjnë problem serios. Por, a ka një komunikime e shtetin me autoritetet, sepse këto plazhe nuk njëmë private nëzaj. Sa i përket ne investimet, do të unë ndër investimet të cilat i këmë këtu në Ksamil, para një vitem kujtohet po në këto, në këtë hapësirë kemi qenë. Këtë hapësirë kemi bisedu. Këmë paralajmru,
që viti 2024 do të ketë një lloj rami për shkak të disa keq menaxhimeve ndryshme të cilët u bërën gjatë vitit 2023, të cilët nuk kanë qenë domethënë në kuadrin e menaxhimit tonë të hotelit, por kanë qenë kuadrin të menaxhimit të plazhave ndryshme, edhe apartamente familjare. Po, për shkak se kemi edhe klasifikim të çmime, për shkak se disa nuk kanë mundësi të përballojnë çmimet të cilët i kemi nëpër hotele. Po. Dhe fillojnë domethënë nëpër apartamente të cilët përgatitin vetë. Po. Ona e këtë mini marketet, do të thotë çmimi mini market nuk është i shtrenjtë. Nuk është i shtrenjtë, do të thotë për sa i përket çmimi në market është mesator. Si çmim në Kosovë, po, në Italië. Po, e kam vërtetuar vetë, më shumë në Italië dhe testoj vetë. Besoj se për kushtet të cilat janë në breakdown jenë përballueshëm. Absolut. Tash edhe ne duhet ta kuptojmë, për shembull, se edhe brekdeti ka do të thotë pak një çmim më lart, për shkak se edhe tatimet këtu janë pak më shtrenjtë, edhe normal që peshon domethënë që ka do të thotë edhe pak një rritje të propagandës. A ka propagandë këtu për të? Po, po për punën e çmimit, se nuk është bash ashtu siç e thon. Për shembull, ndodh një plazh, shembull, e ka pas vjet 200 euro çondra apo 300. Po. Po ki pas plazhi ka pas 15 euro. Sakt, vetë këmë pagu për së më dhele. Tash do të du të të abim në lënë që ka dhe krasim qmime. Po. Mirë për punë është, problemi është që keq menaxhimi të plazhe. Keq menaxhimi plazhe? Po, për shkak se du të qmimin tjepë bashkia. Nuk kujtohet kur i kene menaxhu se verë ju, jo vëtëm ju si investitor, po tjetë ka pasur një problem të pushtuzëm. Jo, sepse ne kemi pas shodat. Në kodrë paketës. Po, të cilët i takojnë do të të hotelit. Dhe kemi vepru do të thotë shfrazdonit pa lek. Kjo është për dhomave dopi, apo? Po, dopi, kjo është për dy persona. Për shift, po. Po, do të thotë dhomat janë me standarde të njëjta. Po shihet. Ka edhe standarde tjera të cilët do të thotë besoj që janë përshtatshme për turistët. Po. Dhe aja të cilët jam... Oshtë të po me këtu, po. Po, ta shikojmë, veç qashtu, dhe vizet të këti, ndoke që nuk ka dalu nga sistemi kjo, për tani po. Për shak siguris? Po, për shak siguris, po naturisht. Për shak fritë që mos dalim balkon, kjo është një pamje, që besoj që është pamje mirë, edhe nuk është një thënje e Shqipëris që thotë Ksamili është një përlë, e Balkanit. Perle Balkan, absolutisht. Po, edhe kjo do të dhe ka bukurit. Unë i këmë thonë edhe këtë në Ksamilot, i thëmë Zoti një, që ja ka dhëmë këtë bukurit. Zoti këto do të taj ka beku me këtë bukurit. Mirë po, tani është puna nata me natojnë. Po, fëtë këtë beke po është mirë me mbajtë. Me mbajtë edhe mos me keqë përdojtë, se të zotit të në dënër. Mirë po, unë ditët do të që i kam punës gjdo dhe që qëmë në gjezë në rashtatë, në gjithë shumës që mirë me punë të menaxhimit të resortit tonë, beson nga një kvalë problemit të rëshme. Shka të kakton mas shumë të, nëse mund të atëm stres e gjatë këtë punë, po duke që ki një butësi të jashtë akon që kështu. Rite, kom një butësi, mirë po dirë aty ku mund të duroj. Aty kur mund të duroj, aty do të të dheproj edhe të nave primi është më tonë jashtë, për shak se të thëmë drejten është mbi 100 punëtorë. Bini që përdojë këto? Shumica e nga Kosova, po. Kanë herë pi sepse ka dhe generata 3 e ku duhet të i kontrolosh. Edhe ti edukosh. Ti edukosh për shakë se jashtë familjes. Jashtë familjes janë djenë 3. Kanë emosione për familjen. Edhe kanë në mëna të raportin me punë. Këtu saj përket në Shqipit 6 mutë, të cedinë kanë në raportin në më thonë zyrtar. Po, në Kosovë jemi shumë. Edhe thonë si ti vepron kot, për shkak se ka nuk uzoj ti liroj shumë, për shkak se ka marsyet e mia pse. Natyrisht. Edhe unë zgjum kanë herë mëngjes të drejtën diki kur ikin ora 12 apo 1 natës flej, kanë herë ditën edhe njëri mu dëshpu, për shkak se edhe kanë herë biznesi nuk shon ashtu siç po. Se mirë po, nuk vao ka shërbime për cil se. Po kur zgjona mëngjes kur dal kështu në balkon, edhe shoh do të thotë, ta beson po të marr energjin prap thon ky vend është që duhet më ishte, por edhe më dhan energji dhe kaloj të pasi të ka motivacion. Kjo është një pjesë dhomave Silver? Po, është do të thotë këto dhoma janë dhoma dyshe, domthonë për persona çiftesh. Po. Janë domthonë klimatizuar, mirëpo resorti kompleksi ka domthonë lloj-lloj të kategorisë së dhoma. Për shkak se rriti ka do të thotë edhe dhoma të cilat janë me çmim më të lirë. Natyrisht. Po, dhoma të cilat janë me çmim më të larta. Domthonë ke ofruar kategori të shërbimeve. Në katër lloj kategorish kemi. Kjo është dhoma për një çift, besoj. Për një çift, po edhe ndonjë fëmijë do të thotë për
fëmijë, e ka pomet gjithaj kemi dhënë me pomje, të cilat pomje, ja, është qysh më që merr këtë dhomë. Do ta përjeton edhe këtë pomje manicë. Unë ta them drejtën arsye pse kemi ndotot edhe shumë turistë, është për shkak se edhe zhurmë nuk kem. Sepse gjatë natës të na për bregdet ka edhe muzika live. Po, po. Edhe njerëzit do të thotë pikim pak zhurmës, po janë të zhurmë me pushu. Po, duhen me pushu dhe kjo besoj që edhe u kanë një ndër faktorët kryesorë të cilët ka pasur edhe ngritje si rezultat. Unë ta përdorim. Do të thonë, në raport me vitin e kaluar, tash ki fluks në rritje. Edhe sot, kërkesa në rritje për të ardhur këtë. Do të thonë informacioni i sigurt edhe i nuk ka bërë një mirë, për shkak se çdo biznesmen, sepse këto humbje nuk janë humbje të vogla. Të drejtën po të morën, domethënë kohë të kundërt të humbjet janë shumë paja, që do të kanë domethënë 5 vjeçore humbjet që mund ta rikuperojnë. Mirë, po sot domethënë e mora një informacion saktë sepse kemi edhe kontabilistët, menaxherat tonë të cilët japin edhe informacione të pozitive nga njëra dhe negative, tregon që ky vit do të jetë vit i suksesshëm sa i përket. Për shkak se vitin 2000 muaj i maj. Vit me bereqet për ty të çka. Besoj që do të jetë më mirë se 2023-ta. Për shkak muaj maj dhe qeshur isha shumë nëpërsi në krahasim me vitin e kaluar, të dhe ditë e parat korrigjet ishin pak rëmje për shkak se ndrimit të turizmit, domethënë sepse tash kosovarët kthehen në pozicionet e vite për punë dhe në mërgimit vinë fillojnë në vinë në mund pushime. Tash, a ke kërkesat për dënëtumet, rezervume nga mërgim, mërgimtarë dhe po, nga këta? Do të të nga mbrëm, jëmë i blokuar, do të të mund të mnohën 90% jëmë deri me 5 shtatori rezervume. Me të vërtet? Vërtet. Gjitha kjo, po, bravo. Edhe, këmë po, dhe mund krasimin, vite e kalume, sot një 5% jëmë në ma lartë në përsi se vit i kalume. 5%? Po. Për sot, po flasë, vitin me krasu dhe vitin e... Po feshën se ki i delin 7-tore se nivel, vitin e kalume, del jo 5%, del 10-20... Po, presoj, dhe ati që biznis e ka po filove pozitivisht, shkon ngritje. Trajektoria nuk nore. Pra i për nëndri i monokurin. E kjo banjo? Po, banjo është. Po në shkojmë për të po? Po. Absolutisht, të një nga për banjove. Ka kategoritë të ndryshme për mene të zlomave, me qmime të ndryshme, për të përshtatur të qmime me kuletën me kuletën e turistëve, për shkak se kemi për shembull kemi kategori për shembull që vijnë domethënë nga vendet evropiane që paguajnë me çmime pak më të lartë. Po. Duhet domethënë kushte pak më të mira, po kemi domethënë edhe zyra agjencionin Kosovë të cilët prenotojnë për shembull thotë i kanë 15 dhoma, po janë dhoma pak më të kategorisë më të lartë, edhe çmimet janë shumë të arsyeshme. Ta thon ma lisën velipoj apo Shenzhen. Ma lisën velipoj. Domethënë kemi edhe si kategorie. Okay. Shërbimin e transportit e këto e ki? Po, shërbimin e transportit e kemi të njëjtë. Si zakonisht që kemi pasur? Zakonisht, ushqimin e kemi çfarë do të thonë përparësi për gjithë ushqimin e kemi të njëjtë. Do të thotë sa i përket ata që paguajnë me çmime shumë të lartë, edhe ata që paguajnë me çmime shumë të lira, nuk bëjmë dallim. Dallim fare. Jo. Për ushqim do të flasim në mbrëmje. Po, po do të shkojmë në mbrëmje. Për këtë pjesë e mbaruam. Te puna akomodimi, do të thonë aty mund të ketë dallimi. Dallimi natyrisht. Me çmim edhe luha. Po te puna ushqimi. Puna juaj është për ta diversifikuar ofertën, për ta bërë të përshtatshme për secilin pushues. Me këtë pamje të bukur për mbyllën këtë pjesë, do doja bashkë me ju të shkojmë ka plazhi tani. Dakor, okay. Dakor, do të shkojmë ka plazhi dhe në mbrëmje kem pjesën finale, bëmë mëngjesin, dhomat, gjithë shërbimin përcjellës. E bëm dhe një intervjist me mikun tuaj, faleminderit shumë me Ilirin, Ilir Ademi, që jeton në Shtetet Bashkuara të Amerikës çam, dhe na bëni shumë mundim mirë. Ilirin farat... e kam një shok mirë i cili më ka dhënë përshtypje të mira, por ku mora edhe përvojë të mira prej Ilirit, edhe besoj që ai është interesuar do të thotë që të koordinojmë edhe të bashkojmë forcat në të mirë të turizmit, për shkak se Shqipëria thash, Shqipëria, Çamëria, Kosova e një. Edhe kështu që besoj që në raport me vendet evropiane botërore do të jemi një, edhe do të jem ballhapur dhe të sinqert për turistët të cilët na besojnë pushimet. Që për shembull kur tik në Itali apo në Greqi do të ka Shqipëri, ata më pritën mirë, kalua mirë, edhe besoj që kjo është interesi për bashkë. Në traditë shqiptare me mikpritja, unë nuk e di këta njerëz çka bojnë, pse nuk se cilën me. Ta thom redi, puna është vetë shazllon. Ti shibin edhe më punë tjera se përket hotelit kanë nivel të mirë. Ta thom, sepse dal, do të thon shumë shpesh 2-3 ditë dal edhe bëj një xhiro vet, por shaqë se ti nuk po. Don ku a gjen. Ata thosh edhe në mini market i kështu do të thon çuçi janë çmimet. Po i posh, po i posh. Mini market janë të njëjtë si në Kosovë. Sakt. Bravo. Edhe tash për shkak unë kam apartamente të cilat thonë unë du vetëm apartamente që do të përgatit ti vet. Po Silver, po deshte me pi kafe buz detit. Po natyrisht që s'mund ta pi edhe në Prishtinë kushton kafja 1 euro gjys. Po. Ka 1 euro gjys, 2 euro. Këtu 2 euro do të jetë. Po ka, edhe në Prishtinë. Në Prishtinë ka 2 euro, ka 1 euro. Eliminimi i kësaj do të thotë që do të ketë ngritje të tashëm, do të thotë turizmit, është eliminimi do të thotë i abuzimit vetëm në çadra.
Edhe restorantet nuk prish punë, se te restorantet do t'ik poshtë, ik poshtë, do t'vje lartë-lartë. Ode në vonë, do t'ik do pëdhone edhe suflaqe, apo për shumë minimarket bje dishka nuk është, sepse si pas gjetit edhe... Naturisht, naturisht. Puna. Mirë po puna është në të aspektin se përket qodë, përëm tjetë qodë a 50 euro, është e pa përbalushë. E pa përbalushë. Do të të tash, do të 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 neshtë... Nëse do të mund të bëj 500 euro me çoda. Sepse për shkakun e kuatit. Po, këtu në Camel edhe ti ndëgjojnë zërat. Po, unë mendoj se edhe ndryhyn. Të... Jo, jo nesër, se edhe nesër është vonë. Sot nesër sa më për bola. Sa më herët që intervenon kryetari i bashkisë kompensim te Ulti, sepse Ulti e një kolçot. E kanë vënë kontakt atë? Po, edhe Ulti besoi që do ta merr mesazhin ju nga gjet, ne dhe do të veprojmë bashkërisht në interes të turizmit. Për shkak se interesi është edhe bashkisë, është interesi edhe është i bashkisë të rritë fluksin, bra, të absorbojë taksa. Pa të gjithë, sepse dhe ne po mos kemi taksa fitime, dhe na taksa si të dhe. Naturisht. Dhe për që do t'jemi një ure për bashkët në zhvillim të turizve. Po, nalim këtu në këtë pjesë të intervjisës për të takuar minjerë poshtë atje, edhe në mbrëmje që kemi pjesën kryesore, folmi ka pak edhe për politikë, se edhe politika një se dhe. Po, politika dhe biznisi shkojmë bashkë. Po, po, po. Parë. Pjesë të intervjisës këtu në Ksamil, në këtë pen të jashtëzakonshme turistike, në nënvolvullën e brengave rrëth këtyre çadrave që i përmena dhe me herët, është si më thënë, një problem jashtëzakonshëm mbase stine, mbase kohë, mbase që duhet ta marrin këtë leksion shpejt edhe ata që menagjojnë çadrat nga vendimarrësit e bashkisë. Unë besoj që Bashkia Sarandës me kryetor Oltin pashtu dhe qeveria Roma këtë mesazh do ta merë shumë seriozisht, ju nga unë po nga gjithë biznisit e cilët veprojnë kësa mili dhe gjithë bregdetin shqiptar, që nuk është ende vonë për të vepruar në të mirë të turizmi shqiptar, që besoj që do të ketë edhe që shte, dëmëton, do të ketë pozitivitet në këtë drejtim. Besoj që këto të cilët u thanë bashkë me ty rridi, jenë të ato të cilët i përjetua me dhe vetë, i po me dhe vetë, dhe nuk është interesi i një individit apo një biznesit, mirë po këto është interesi i gjithë bregdeti shqiptar, zonës, pashtu dhe gjithë Shqipëris. Për shkak se ta them të drejtën, edhe Kosovart kanë interes prej bregdeti shqiptar, për shkak se e dim shumë që shumë punësur jenë bregdeti shqiptar, do të në Shqipëri, nga Kosova, që kanë treguar rezultatet mira asaj përket punës të cilët po e bëjnë në bregdetin shqiptar, sepse ne njihemi në Kosovë si punëtorë të cilët janë punëtorë të sjellshëm, punëtorë të vyshëm dhe që janë energjik për të punuar në të mirë të bregdetit, po edhe interesave tyre. Unë e pashë Selverdën në kuzhinë, jo nuk i kam merak me të vërtet glorifikimet. Komplimentet, në gazetari komplimentet nuk përbinin shumë, po po është një trup të profesionistëve atë të kuzhinierëve të kombinume dhe të Shqipërisë edhe të Kosovës, sidomos dy lloj menyje për gjithë ata që dojnë me konsumu produkte teti dhe produkte të asaj menyje që mbas e hajnë zakonshëm në Kosovë. E tjo ne është viti i dhejtë që po veprojnë në kuadrë të turizmit në Ksamil, edhe kom një strategji të biznesit, do të thotë që gjatë fillimit të sezonës çdo herë marrë ekipe ndryshme sa i përket punëtorë nga Shqipëria, po ashtu edhe nga Kosova, për shkak se kanë specifikat e veta, domethënë edhe kuzhinierat të cilët e njohin më mirë, do të thotë punën e mishit janë kosovarë të cilët njihen në më të mirë se kuzhinierat e Shqipërisë sa i përket pjekjes së mishit dhe gjërave domethënë tradicionale. Mirë po, kuzhinierat nga Shqipëria janë më profesionistë sa i përket çështjeve të detit. Gatimeve të detit, po. Do të thotë gatimet e detit, dhe kështu që unë kam bërë një mix të stafit, për shkak se kemi do të thotë rreth 30% janë nga Kosova, 70% janë nga Shqipëria, të cilët kemi një harmonizim përbashkët sa i përket edhe kuzhinë pashtu edhe kamarierave, sepse
neve na vynë në një bashkëpunim ndërsjellë, do të thotë mes së kuzhinës së Kosovës, për shkak edhe që kemi turist nga Kosova, shumica nga Kosova, Kosova në 50-60%. Dhe kështu që koordinuam me bashku, do të thotë ne kemi kuzhinë të përbashkët, do të thotë. Meni është në rast me zgjedh, me gjithë tavolinë suedeze, dreka dhe darka, mirë dreka, po. Dreka darka në si zgjedhje. Po, zgjedhje do të thotë si në restorant gjithë menyrën, domethënë kanë të funksionalizuar, do të thotë janë do të thotë sikur në restorante. Nuk bëni dallime as për atë që ka. Jo, njëjtë, janë gjithë, do të thotë do të thotë janë kanë përzgjedhje të menyrës shandojnë, ta thash sa i përket punën ushqimit nuk kanë asnjë dallim, sa i përket punës së akomodimit varet nga lloji i pagesave të zyreve turistike të cilët veprojnë dhe kanë një far kontroll. Po, është lloji kategorizimi, dikush dëshon të akomodohet në një dhomë që ka shërbime për cilëse më dobta, që kanë kohë më dobta, që kanë edhe që kanë kosto më të lirë, mirë po kolla ata të cilët e dojnë domethënë kushte më të mira që kanë kosto pak më të lartë, mirë po këto i kemi një kontroll bashkëpunimi me zyret turistike të cilët veprojnë në Kosovë dhe në Ballkan. Çka mundesh më të thonë se vetë për 10 vjet që je këtu? Se nuk e përmend rastësisht që e bërë si kësa me liatë, një kuaj se se cilën familje këtu e ke jetuar në lëkurë tuaj gjithë këtë zhvillim, vit pas viti, sepse kështu nuk ishte kësa mili. Ta thëmë drejten, viti para 10 vite kërë irë dhe këtu, besoj që atëherë më kujtohet shumë një thënje, kërë thëmë ku bisedojshme me këtatë kësa mili, të thënin, unë e kisha kompleksi Gjiloni si biznes, edhe më thonin për të një mutin që në Gjiloni dhe Kosova, me ndonin si Gjiloni shtetë Kosova. Edhe mirë po, tani më që 10 vite kumë pas, ta thëmë drejti në sfida ndryshme, për shak se do të të nuk ishte Kosovar, në 2014 nuk ishte Kosovar këto, po kemi arrit bashkarisht dhe më ndonë me këta bashkëpunëtorët, apo edhe këta hotelit dhe cilët kemi një harmonizim për bashkës e për këtë biznisit, kemi arrit si sot, në bas 10 vite, unë një gjdo njëri këtë në kësamili, e një tash kësamili, ma mi si Gjiloni, për shak se jem shpët që... A e njëri prej kësa miliotëve tash? Po, besoj që jam kësa miliotë dhe njërin dhe kësa miliotë dhe vendindja e me dytë është kësa mili. Për shkak se ne edhe këta kur flasim me kësa miliotë, edhe kësa miliotë nuk jenë do të të vendali. Asë unë nuk jenë vendali, këta edhe këta jenë tardër. Këto që i kanë orë do të prej trupojës, prej dursit, prej qamërijës, prej... Kjo është e zonë është talako ose në verë? Edhe unë e tani ku e kom edhe pasaportën shqiptare, çdo herë bisedoj me ta, thamë edhe unë jam kësa milet, për shkak se edhe ju jeni tetart, edhe unë jam jashtë, prandaj mi gatroi shqiptar se jemi një. Edhe kjo është do të arsyeja. Mirë po, ne falënderoj shumë edhe bashkëpunës, tash ka edhe sfida, ka edhe probleme, mirë po ka edhe krenari. Ka edhe krenari kur të bëmi bashkë, kur ta shumë veten do të thotë që jam pak 10 vjet se vetë. 10 vjet është rinia ta dhomë këtu çu këtu. Edhe nuk kem domosht që mund më shput lart nga ky vend. Unë edhe marrë të cika që edhe vlogës do të të ndalasë edhe shukë të cilët si që është edhe i liri që ma përmendë dhe restoranin e vajzës e këmëtarit një orë si në Vlasaliu e kini e kumë vizitu a e kumë qenë atë do të të ndalasë unë i përgëzoj do të të edhe shqiptarët të cilët janë në atë vend përshak se edhe ata ka vonë shumë për Kosovën dhe që 3 vite të cilët i vizitoj, shkoj të vlo, pashtu dhe të shumë të mesi që e cikët të elirë e tjere. Të shumë mirë atje. Ata shumë mirë dhe do të të jëmë, ndihem shumë një sigur shpijën të emë dhe atje ku shkoj, kru që ne i të bëjmë këtiri edhe atyme që të vinë Shqipëri të investojnë, për shak se ata e një energji e modë që mund të jonë për Shqipëriz, për shak se jënë edhe të sinqerë, do të të biznesmena sinqerë, që mund të bëjnë shumë për Shqipërinë. Sa është gastronomia fush komplekse, me thonë drejtë? Lidit, gastronomia është një punë që është stres. Me stres edhe kur do të bënë punë të mira, është ngarkesë e madhe. Për shkak se, të thëmë drejten, shumë herë do të të kom edhe menagjera ndryshëm, që i kom të mblonë në anë profesionin, jo është shumë të fort. Edhe shumë herë e komendu do të të në momenti kur t'jo menagjera të lërvizin nga kompleksi, të iki do të të shkërin në brendi alonet përshoj, apo të iki do të mblonë familjen, kosomi, edhe asë jenë ku mujtë më largu. Për shkak se ka probleme do të thotë me natyrën. Është një magnet që të mon afër. Po, të mon afër dhe në atë minutin kur ne mbrenda, do të thonë duket si gjithçka shkon okay. Është një fushë me kosto të mëdha. Është sepse një gabim mbase mund të mund të shkaktoj humbje, siç e përmend edhe më herët, humbje të punëve. Kjo do të thotë këtu është kosto miliardsh. Do të thotë ai sa i përket do të thonë çarkullimet janë milionshe dhe kështu që ka edhe po të do biznesi tik në anën e kundërt do të thonë mramje, ta thash edhe më herët do të thotë është rikuperimi është shumë i rëndë. Do të thonë do të vjen me 5 vite mund të jetë domethënë humbjet e mëdha të cilët do të jenë. Mirë po, fal Zotit që jam falendërues pas pori të Zotit që ma ka dhënë këtë mundësi dhe jam në një vend që i kam dhënë aksa milionë dhe ta thash edhe më herët se Zoti u ka bekuar me këtë vend aty dhe bashkë jemi të punu që edhe me punojmë me mendje të mirë. Kur punojmë me mendje të mirë, edhe Zoti ndihmon.
Dhe kështu që nuk e kom as stres. Nuk kurse në asnjë gjë për të për bën ndonjë hile ndaj. Jo, jo, asnjëherë. Turistëve ndaj atyre ndaj. Unë edhe kuzhinierat të cilët janë dinë ata shumë mirë, po ashtu edhe stofin, asnjëherë do të kupton. Çdo herë them që sasia shuma do të jetë e merituar për turistat, që turistat do të ndonë kënaqur me ne. Edhe ajo pasa t'argon të thojnë. Po, po edhe ajo është domethënë ajo është një tregus i mirë që do thotë tani për tani, domethënë një mirë, domethënë jam gjendje shumë të mirë, domethënë edhe jam shumë domethënë ndihem mirë, që shumë domethënë për punën e kapacitetit mbushjes së kapacitetit të turizmit në kompleksionin. Për shkak se kjo u bë me sile 10 vjeçore. Për shembull ka Arindi, mandej ka Vllavi, ka Artezia, Halli, ajo jemi bë domethënë si ekip. Çdo herë që niset për ju këto po shkojmë te kompleksi Gjilani apo televizor Lalu. Tani është referencë me thon drejt është një lloj letërimtimi. Po, unë besoj që bashkarisht edhe me Kosovë. Opinioni Kosovë tash do të thotë edhe Laluna Resul do të thotë. Edhe për mergatën e për këtë. Kemi arritë domosdoshmë që 9 hotele të cilat timin duke menaxhuar, besoj që kjo nuk do të jetë kjo, do të jemi edhe me ngritje, do të fillojmë edhe me ndërtime të reja, besoj që shumë shpejt do të pajisim me leje ndërtimit në Offer Plazhës dhe do të fillojmë me Hotel 3, të cilët do të implementojmë standardet evropiane. Kjo është lajm. Po. Besoj shumë shpejt. Kemi aplikuar do të thotë për leje ndërtimi, për shkak se jemi në vijën e parë të breakdate-it, edhe ajo do të thotë miret nga ministria, ku do të thotë miret një vendim banesë. Kontrollon ministria e kontrollon, për shkak se jemi ofër plazhe, sepse është një farë ligje në kuadër turizmi që ofër 300 metra nga plazhet merr qeveria vendim për çdo hotel të cilët ndërtohet. Mirpo, mua vjen mirë që arkitektat edhe të cilët janë kuadër të këtij ekipi janë domethënë të jashtëm, për shkak se kryeministri Roma do të bën diçka të mirë për Bregdetin shqiptar që vijnë parë do të thotë do duket ashtu siç e parashikojnë domethënë ekspertët e turizmit. Edhe më mirë edhe kur ika për lejet ndërtimit, të arkitektat të cilët janë në Tiranë që janë shumë të fuqishëm që janë domethënë laramishëm domethënë edhe të italian, gjerman, shqiptar që janë bashkë. Domethënë projektet i bëjnë bashkë tani më çdo filtrim bëhet përmes ekipeve të arkitektave profesionistë. Kushtet të cilat i jepë unë bashkë me ne që donim ndërtonim, ata nuk donin domosdoshmë të iknin në standardeve evropiane. Do të thotë që ata përgatiten për bashkimin evropian. Do të thotë në atë minutë kur futën bashkimin evropian, do të thotë një kompani gjermane ja të lyp standardet evropiane. Do të thotë dhoma minimumi do të jetë 28 metra katror, të cilat i përmban domethënë kushtet e Evropës. Ky është plani investiv i juaj në pritjet e marrë së lehtë për të ndërtuar një hotel. Shumë shpejt. Po do të thotë besojmë me na vitet do ta marrim ashtu si shkollon sepse na takon edhe besoj që jemi të barabartë, edhe pse jam kosovar, jemi të barabartë domethënë Shqipëri. Edhe kështu që çdo zhvillim, çdo marrje domethënë zhvillimi të ndonjë hoteli sikurse unë nga Kosova po ashtu edhe ata nga Amerika, po dhe është lajm i mirë për shqiptarët e shqiptarë sepse ata sjellin turist, mirë po tatimin t'ia paguajnë shteti. Po natyrisht kjo është zinxhirore, zinxhirore. Por duket se ça them se dever ky vit në bazë i ka sjell një mesazh ose një leksion, nëse mund ta them një leksion. Nëse mund ta them ose një muaj. Kja do tjetë pozitive. Unë mendoj që kja do tjetë pozitive për bregdetin shqiptar dhe për turizmi shqiptar. Shqipëria po bëtë dhe besoj që do të bëtë. Absolutisht, është në zhvillimi, është jashtë akonë shumë e pomë të njëri. Besoj që kjo është në mësim për shak se edhe kultura turizmi do të do të nënëritje. Për shak se ne edhim dhe mundë para 20 vite ku ishte bregdetin shqiptar, tani ma për 20 vite ka pasë edhe livizet muaj dhe mundë në të mirë turizmit. Ndryshim substancial. Pra, edhe kështë që na du të pajtumi me realitetin. Tash për shemë edhe te qada që na kemi ankesat e tona, ato janë të eliminuar. Rani është pa e diskutove këtë problem të këtë i vogël, por për një turist është... Prave. është... Ashtu. Mirë pa jo është gjithë që eliminuat shumë letë. Asaruse. Pa. Besoj që autoritetet e... Une para një vite, para një vite ta këmë thonë këta që do ndodhë për vitin 2024. Mirë po, tani po të thonë për vitin 2025 e di që një Edi Rama, kryeministri, bashkarisht me kryetorin e bashkisë, nuk do të atelirën këtë abuzim të disa persona, nuk të më do të më përgjësi, sepse ki edhe, ta thash ki 100 euro qoda ki edhe 15 euro, këmë po në mund që nuk i ke shpurdoj, sepse e runë turisin, ko dëshirë të vje dhe vitin tjetër. Në atë minu që na nuk me ndonë në për turizmin për vitin e tjetër, apo mbas 5 vite, atëherë jemi të kapitullum turizëm. Çka mund mend që të ka thonë ai turist kur është largu nga hoteli që e ka mbaru pushimin dhe
Mu unë gëzimin më i madh me kosmoni kështu i përmbushur mirë. Unë gëzimin më të madh kam kur turistat ikin nga ani edhe vinë thonë keni një numër telefoni që të kontaktojmë direkt nga Zvicra apo Polonia, Gjermania sepse do të vjedhë llavi mota se kemi kalu shumë mirë. Tarakodhe tash vinë turistat për shkak të që vinë për të kënaqur kanë ndodhen edhe smundje të ndryshme se ne jemi nga tyre çdo herë. Po. Edhe kjo që na ka po. Ofroni, po. Bravo, edhe në atë aspekt shumë ka arritë, domethënë kemi arritë një farë lloj miqësie. Një falloj familiarizimi me turistat, do në beson që i një gati 80% turistat që vinë i një. So? 80% turistat që vinë, i një do të të izin një kur vinë Zvicra, tash do më ka fillu turistat nga Zvicra, i një do më pi familjarve që vinë, ma ndet do të i kina ta shkojnë në Zvicrë, vinë Gjermon. Këtu dhe ti përmene që në të mira se i ketë rezervu me të ujtë se gjithë. Po, po, po. Të më dhe na kemi prej një mojë dhe me lejtë korreke kemi atë stresin. Prej lejtë korreke dhe me 5-7 kemi të rezervuën për shak se ka flux. Do të 50 dhe të sezonës kanë qenë shtuar në pregdhjetë i shqiptore dhe në Balkan, sa të jenë në tonë mirë po. Po ti këtu je gjatë gjithë kohës. Edhe me ofrime të shërbime për shkolla, edhe me ofrime të shërbime për këto tjetër që unë ta thëmë drejtë në ashtë rritë e sikur të si të në gazetari, po ashtë edhe në biznes turizmit, kam arrit do të pi përvojës, sepse përvoja është ajat e cilët të tjep dhe më thonë mendime në ndryshme për mësën, edhe besoj që kam arrit ta marr një përvojë të mirë, edhe di dhe më thonë ku du të veproj për në të mirë, dhe më ku du dhe të bënë pak ma tolerant dhe të arri ata ku du dhe të jo për sa i përket interesit financiar, për dhe interesit të turizmi, dhe më ata turistit që le të vinë, kom të shirë që të vinë edhe vitet tjera. A këtë pas rast e kur, si me thonë, ta them me thuaj sinqerisht që ke punuar me zero fitim vetëm për të cilur ta zëm shkollat në po, ekip tjetër të pensionistëve të punëtorëve të shërbimeve ndryshme të veteranëve etj. E din do të edhe se meç edhe i veteranëve të luftës po, se i këtyre po ta do të him shpejt atë. Rriti sa i përket profesorat, sportistat e gjithë të cilët kanë qenë ata din shumë 10 vite. Unë i mundu t'i ndimoj. E di shumë mirë, edhe profesorët për shkak na shtevi për një familje, domthonë që prindin kom qenë profesor, edhe e di domthonë për rrugat, kushtet siç ka qenë prindi jam. Edhe unë e kom pas një vendim prem për shkolla do të thotë në Morovë, se din ata kanë qenë pa financimin e kom marrën. Por shkak se kom pas shef, se edhe një financimin e shkollave profesorave, po ashtu edhe sportistave, të cilët janë komunxhin, po ashtu edhe veteranëve të luftës, e din ata shumë mirë. Çdo herë i kompozoj më thonë të shpenzimet i kumbullu vet. Arsyeja portfoliot tonë me kurit. Po, domthonë gjatë muajit maj qeshori kumbullu vet. Arsyeja ka qenë kompozoja që profesorat, të cilat për shembull unë kompoz për shemb profesorat për 30% apo 40% që kanë kryer gjithë karrierën që kanë dalë pension, nuk kanë muajt ta vizitojnë Shqipërinë për shkak kushteve financiare. Nuk kam mund shembull unë kompoz për shembull profesor Timin, të cilin më ka dhënë histori, apo më kallon edhe geografi e të cilët nuk e ka një, për shumë ma kanë mësu mu botrin të nuk e ka një botrin, i ka ndonë të nëzirë, që është edhe në shmeja, për shka konës financiare. Tash, unë e ndihem krenor, për shumë edhe mirë njëmë, kur të mujnë një profesor edhe ndi shka të ndihme me ato mundësi që kom. Po, se jetë djallë edhe i profesorit. Edhe për shak se edhe prindin e këmë pas profesor, edhe di dhe më sa ka hek dhe më dhe gjatë kove dhe të sudime dhe të mija, po ashtu dhe të edhe onën financiare kemi pas ku fizum për shak se ditë që një mësus për shumë para luftë sa ka pas pogën edhe kam përnu dhe pa lek, edhe kështu që kumë arrit dhe më ato mundësi që kom. Dhe të të nashtë nuk kumë mujtë qëmi, po ato dhe më të që kumë pas mundësi, kumë dhe më pra drejtim. Po ashtu dhe sportisat. Sportista këmë qenë drejtori kulturës një kohë dhe jam i ofert me sportista, me klube sportive. Çdo herë ju mundu t'i ndihmoj. Ta thom drejten, çdo kërkesë që më ka arrit në resurte asë njënë ku jakë më këtu negativ. Në që se ka në e klub, ose në e organizat, ose diçka dhe më kafu, do thom për ndihme dhe jakë më këtu negativ, atëherë do më thonë... Jetë të regu gjenerat, do shtirë. Edhe... Përsa të vjenë Aguilari, ke bëjtër funksione publike, je përzika pa ka politika vite ma herët. Para 10 vite. Para 10 vite. Atëherë, kur isha i ri. Kur isha i ri, dhe në njën studentave dhe kështu me radhe, e të tjera, po me gjas, ajo që e përmene ma herët për një nevoj që të shënohet progres në raportet midis Kosovës dhe Shqipërisë në pikpamje të politikave të dy qeverive, që kjo të përkthehet edhe në
në relaksim marrëdhënies në fluks të këmbim të njerëzve. Këto më përmend se është një indikator. Unë mendoj që ta them drejtën, unë para 10 vite e morë me politikë, për shkak kum qenë kryetori i studentëve tani, edhe do të thotë lidhjet u bëna drejtori i kulturës, pashtu u bëna drejtori inspektorin 10 vite, mirë po atëherë isha i ri dhe besoj që kum mësuj shumë gjatë viteve këto 10 vite të fundit dhe tani jam i përgatitur do të thotë që të futem edhe një herë me ato gabimet të cilët i kum bër, por atë mos i bëj për shkak se më përvojën e kompanisë. Po, i konsoliduam. Po, për shkak se atë kam qenë kryetor i studentëve një 4 vite, kam qenë drejtori i kulturës një 4 vite dhe 3 vite kam qenë drejtori i inspeksionit kuadë. Kjo isha në gjeneratë do të thotë 21 vjeçori ka drejtor. Domthonë kam përvojën e mirë kisha si i ri dhe ndoshta edhe ajo ka ndikuar që sot do të thotë të jem edhe biznesmen i mirë. Kështu që unë i bëj thirrje edhe marrë të cika që qeverisë Kurti pashtu dhe qeverisë Romat jenë domthonë të shtrinë durën e pajtimit, besoj që mos jetë politike, do të thotë se lut politike. Mos funksionojnë me hatërmbetje, me natë. Hatërmbetje për shkak se mbi gjitha është interesi i shqiptarëve. Shqiptarët kudo që janë, si Kosovë, si Shqipëri, si Çamri, jemi një. Jemi do të thotë shqiptarë të cilët ne duhet të krenohemi me botën, me Evropën. Që shembull kur vjen turisti për shembull pit Gjermanisë Gjermon këtu do të jem shumë i sepse ato shqiptar si në Kosovë si Shqipëri njëjë. Kjo që edhe qeveria Kurti besoj që është duke kuptuar që ne mund të kemi tjellime, mund të kemi jellime me zveti, mirë po prapë jemi një. Edhe kështu që edhe kjo mes probleme mes dy qeverive besoj që kjo po shkakton dëm edhe në kuadrin e turizmit për shkak se ka njerëz që nuk vinë. Pas një publicitetit thuaj se 10 vjetë publicitet për të më kështu nga mos angazhimi direkt politik, ke vendosur, ke përvjellur këto... Ta thëmë drejten... Ti vysh edhe politikës... Nuk kam doshur të futëm edhe pak, për shak se doja do të bëj hotelit të cilet po kam një plan projekt do të për bizniset e ashtëm të cilet janë shumë shpejt do të fillojnë. Mirë po, besoj që tani është momenti ku a e duhet dhe mëllon momenti duhet që të futëm. Për shak se shos që mund jetë... Për një gjelidi. Unë mendoj që, si du mos të namorov, mund jetë diçka për venin tem. Mund jetë të mëllon një kontribut tjerëzakonshëm për venin të cilin mendoj që i takoj. Përdo që mendoj që vi për një vendi që mund jetë kontribut për atë vendin. Unë para 10 vite edhe në kësë familë. Kësë familë para 10 vite nuk e njëfte të thëmë drejtin asë Kosovë shumë. Unë arritëm të mëllon johën bashkarish me politikat apo projektet e mija, bashkë me njës tjerë arritëm të avojmë në nivelin matë lorë turizmet kësa milin dhe to që është veni dytë në botë, veni porë në Evropë, si pas statistikat që jetojnë gazetarët e mediat e jashtëm. Mirë po kjo është bërë me punë edhe me projekte edhe me vendosshmëri. Në politikë, që pritje kene? Unë besoj... Për t'i dhënë dimension tjetër, freskim kreativitet, unë besoj që... dedikim të vërtet politike, sepse po i tha dikuj që merresh me politikë në Kosovë, thuaj se sot ka humbur besimi, se në verë në çdo aspekt. Në ide, edhe politika edhe besueshmëria në politikë bëhet prej përvojës. Do të thotë njerëzit të cilët kanë përvojë, të cilët kanë dëshmu, duhet të futen në politikë, të japin kontribut për vendin. Të japin kontribut vendit vet. Ju të morin ata për mos ikin nga kjo pozicion tu. Po. Një ndër të cilët besoj që i kam arsye pse të futen në politikë është sepse unë bizniset e mija i kumë arritë në nivel që besoj që për një jetë mesatore, të cilët nuk shqyqoj do të të futën politikë për interesat mija personale. Ti shqibinu që me ordin time politikë dhe kontributi që do të epë sidomos për Gjilonin, apo për Ana Morovën, të cilën besoj që do të amar një mandat ma jopin mundësin qytetarë të vendit tem. Ambitë është për deputet? Po, mi po tutje mandet tu po tu bë. Bashkarisht, për shkak se PDK ka nevojë për freksime të reja. Ju jeni në PDK? Po, unë jam në PDK. Edhe nuk e keni zgjedhur një partis fituese që është vetë. Jo, unë për shkak se lidhjet të cilat i kam pasur do të thonë si kryetari studenta dhe te kom qenë shumë i lidhur me onën e luftës, për shkak se kom qenë edhe me Agim Çikun e shkruar ministri, pashtu edhe ministri kur ishte i PSK-s, edhe kisha edhe veteran të luftës se cilat e kishen të ndirë të ndirë të tjera që janë gjitha ndaj Kosovës e di që i kemë mëqë kemi raportet mirë edhe kështu që gjitha e kom qenë në kra dhe më bashkëpunus do të në interes të vendit tem edhe kështu që unë mendoj që mund t'jep një kontribut të mirë të kjo është adhesa kum e shë se mund t'jep po, besoj që e vetëmja për dhe kja që tani mund t'jetë alternativa më mirë për qytetarët e Republikës Kosovës për shak se po vinë kuadra treja, njës tri edhe figura treja të cilët mund t'jopin kontribut si do mos anë mërova
ka numërova ka qenë e paralizuar politikisht. Sa edhe tash se më duket se është si kum i lloj enklave të Brengosë. Besoj që do të hapet. Do të hapet. Besoj që me ardhmën e ekipeve të reja, edhe ata të cilët janë duke penguar proceset në të mirë të vendit, në të mirë të PDK-s, ata do të lëshojnë rrugë për të ardhur njerëz të ri, ekipe të reja që të japin kontribut për PDK-n. Kur të japin kontribut për PDK-n, jep edhe për komunën. Unë besoj që PDK-ja do të jetë çeverisje shumë shpejt. Sidomos Gjilan. Gjilani ka nevojë për PDK-n. Ka nevojë për njerëz të ri, jo për bllokime të degës së PDK-s. PDK-ja Gjilan ka potencial të madh. Ka struktura të mëdha, mirë po vetëm mos kanë ndarje do të thotë që të përzin nga qendra apo të mbështesin nga klane ndryshme, për shkak se nëse doin PDK-n të zhvillohet dhe të jetë para një tjetër e hapur. Çdo parti politike që është e hapur mbi konkurrencën, mbi vlerat, mbi meritokracinë. Meritokracinë ato. Mbi këtë që ka ide. Bravo. Mirë po, besoj që PDK-ja ka kuptuar edhe ka mesazhin e qort. Sidomos ana moral. A se duket pak periudhë sfiduese për ty se me sfida je mësuar, si më thonë, në biznes edhe fuqisë gjithë kohën? Ide, unë ta thonë drejtën çdo herë që unë fut ngort, po flas edhe kur jam konkretor studenta dhe din që na jemi kontra Namorovës, kemi pas drenica dhe çon bashkë me kohën, çdo herë ku fitu për shkak se kam pas domthonë një vetëshmëri dhe kam një bindje dhe me mendje të mirë për me arrit cokun, do të thotë duke me meritat të cilët janë të votuar, të do të thotë edhe nonën e votuesve, nonën e projekte, nonën e çka ofron për qytetarët. Unë besoj që është sfiduese, mirë po unë e besoj që... E do adrenalinën politike? Shumë e du të do, si kur se dukur që e do sportin, unë e duk politike, në do të më drejtë. Në është dojerë kur të kom edhe në biznise, që do të që i kodë, do të do njerë kodë, zhgënjim. Në flasë të më tonë, gjithë të erë në mirë, në politikë dhe më dogu shumë në relax. Në politikën e du, po një që konë shumë për gjitha që mund tjetë diçka për vendin. E kja du tjetë për mes politikës, sepse politika po ngritë, për shemull, atë të ta jepsh kontributit tënë. Mund që ardhja juaj, në gjitha në pozitën e deputetit, qëfar dhe funksionit tjetër, mund t'jap si më thonë, dinamizëm, çdo përpjekje për një Gjilan ndryshe? Unë mendoj që po. Kom shpesh që Gjilani e ka mesazhin, jo vetëm për mua, por edhe për shumë ekipe tjera të cilët kanë në kuadër të Gjilani, siç është Arben Mustafa, profesori, e shumë tjerë, po, të cilët ju kanë bashku, do më thonë, degës Gjilanit. Vetë fakti që angazhimi i tyre në degën Gjilani s'ka qenë asnjëherë më herët, sepse besoj që na ardhja jonë në atë degë është e padjallëzuar. Mu nuk më interesojnë, domethënë çfarë. Nuk lidhet me motivacionin e karburantit të lekëve, sepse ata po interesit financiar të. Po edhe klonem të cilat janë rënë PDK-s, nuk kemi asnjë domethënë që i përkrahin doni klan. Ne nuk i përkosim asnjë klon. Unë për veti personalisht asnjë. Unë gjithë i kam mirë, i kam shok. Nuk kemi domethënë kur kundërshtime mesin. Do mund na do të kemi kundërshtime me rënë PDK-s, më nëse të kemi diskutuar në të mirë të partisë. Mirë, po fraksioni nuk do të ketë. Nëse PDK-ja, Gjilan ka arrit ta kuptoj se PDK-ja duhet të jetë e hapur dhe duhet të jetë konkurruese mbrana degës PDK-s. Mbrana degës PDK-s, pa fraksione, ai që është më i mirë te spora, e tjetër se nuk mund bën të gjithë të parat. Duhet të kusht jetë para, duhet të kusht mbrapa e tutje. Domethënë si pas privatizimit që ka. Edhe besoj që do t'ja dalim bashkë, si për deputet, si për kryetor komune. Pas ke vendos që të japësh zotime, marrë përgjësi edhe politike tash, praktikisht, pas 10 vitesh. Pas 10 vite, të cilë besoj që jëm pjekur politikisht, ta tash edhe 10 vite të cilat isha atëherë, kë kom qenë politikë, shumë herë të edhe në dëmëdhonë edhe kom mecë, mirë për kohën edhe moshën që e kom pas, mirë për këto 10 vite në biznes, edhe në një sfidë do të thotë Shqipëri. Me një kom të gjerë të njerëzve të përvojës të ndryshëm, po? Ta thonë, në rritë një doktor është i njohur në Kosovë dhe është i anës tonë dhe duke bisedu, ai është me një subjekt tjetër politik. Edhe tash e tu pyet pas se lëta e komendos ta me të ndihmë ty tha se lëta. Në Gjilan jemi ambient më pa do të më tash po arsyeja do ki çapu tha di për shkak se ta citë se 16 vite në Shqipëri. Ta ku ki arrit ta në jug Shqipërisë, do të thotë me veprum biznes, me funksionon. Me funksionon duhet më kom pak më inteligjent se ata që janë. Edhe do të thotë unë kam një bindje që mund me bë diçka. Ta thonë një është ka e kom mendjen më të mirën, e kom që më kumelon për Gjilane. Njetin e kitë mirë, thua. Njetin e kom mirë dhe kumelon për Gjilane. Sikur kësa mirë që bu veni i parë në Evropë, veni i dytë në botë,
të thosh një ndër kontribut që më dhonë, edhe shumë tjerë, që mi bo bashkë. Jo, jini një prej... Po, mirë po, një për adhëm që edhe Gjiloni do të bëtë veni 2 në Kosovë dhe mund saj për ka zhvillimit ekonomik. Si që ka qenë, të edhe shumë e, Gjiloni ka qenë dhe mundhojnë veni 2 ma i zhvillumin në Kosovë, tani është gati e para fundit, më do këtë është, të mundhojnë saj për ka statistika. Ka me dhurin po, duhet të dinë atë përfarsuzit politikë dhe si li dika në namoron. Kjo të ka motivuar që marrësh, ose së nosh të marrësh përgjësi? Do të marrë kismet, përgjësot do të marrë përgjësi politike, vetëm një e di që nuk jëmë servel, jëmë partner, mund të kemë partner, do të respektoj hinarkin, pikryotarit partijës e poshtë, një po servel jasku nuk bëmë. Ata sikur që ka deputet e cilët jënë, deputet e namorovët e cilët asë një herë dhe lovë nuk e kanë qumë kuvendin e Kosovës. Asë një herë një problem komunës tenë, për shumë Gjilonit, apo fëmijëve të mitë e cilët jënë shkullë në Gjilon, apo fëmijëve tjerve, do të nuk e ka qumë një shqetsim. Komunës stadiumi si kam betë, kemi dy klubët më të njohura, më me traditë të futbolit, dhe një stadium të futbolit nuk është në gjenë të ndërtohet, në justifikime dhe në arsyet. Jo, ajo qeverie ka vendosur me kosto të lartë, pas taj erdhen këta sot që janë pushtet, e ngritën e shumë fishuan çmimin, tre fishuan thuaj se me vlera astronomike u anullua të ndjeri, bilans jo kë, nuk po mire me prokurim se lverë, po mire me një bilans. Saj përket qeverisës në Gjilan, po flasë më tonë edhe të kalumve dhe këta, ta thëmë drejten, aja është pëse unë edhe po futën politikë, për shumë se e di që mund bëjt diçka për ta. Ta të është edinë, më në kërë këmë qenë kërëtori student edhe kërë këmë qenë drejtore edhe në komunë atë, edinë edhe ta. Unë një serviliteti nuk e du, servili askujt nuk dhe bënë, dhe bënë servili qytetarëve të mi, në të mirë të vendit e. Një, po më dha mundësia, bënë debutet që do t'i përfasoj ata, një e di që kur nuk do të marë për veti, do t'jep ato, do t'jep për komunën teme, për njësë temi e për gjithë qytetarët e cilët jenë atje. Biznesmenët e cilët kanë qenë suksesëm, kanë qenë edhe deputet mirë. Kanë qenë, ka po dëmohën deputet e cilët kanë kontribut ma për venin e vetë, sepse ka që të bëtë mirë disha për fëmijët e vetë që njësër, për fëmijët e vetë e fëmijët e tjerve që të mbohat me. Bravo, se une këtu e kom biznesin, po fëmijët e minë kom shkullë në Gjilan. Aty janë, dëmohën jetën e familjën e kom aty. Edhe krenaria e me dhe dëshia e me më ndohër që në Gjilan tjerë diçka për vendin tem. Edhe në fund punam, kur do që kërëtar, dëshira jo të është me punë që kanë të zhvilluar. Une pa morë pasyshi që subjekt politivit, të agon edhe kërëtari, aja po deputit dhe une e në që se i të bëm punë të mira për Gjilanin, jemi ka që më mundon të jemë bashkë me ta, në të mirë të vendin tem. Po sot puna morë e ki probleme me gjansë mi thonë dikuj atë, ja? Jo, në Gjilan unë për vend në namëror nuk dikoni e thunë puna morë, kush është duke punu në këtë drejtim. Pa jëndime politikë, sepse dhe këta të cilët janë që visi jemi shokë, jemi dashamirëse dhe të thomë drejten e dhe frimari që ka orë tani, jemi kumë për njës tri, mirë për puna po shifët vetë. Edhe besoj që i këto zjedhin në namërodë, kësaj rodhe, Gjiloni, Kamenica, Vitia, du të adin shumë mirë. Du të adin shumë mirë, do të të kone e opinbutët dhe kone peqojnë Prishtinë, edhe shka du bëtë për venin e vetë, sepse kanë pësu. Jo është një prim të mobilizimit, të prurjeve të rejena për të kë, për fundimisht janë të dëshprum nga mënyra se si trajtohet Gjilani, mënyra se si qeverisë gjitha jo zonë, dhe që për fundimisht ta marrin në dorë, frejt i marrin në dorë një grupi të rinjë njëzve. Ana Morova ka bërë disa gabime se përket votuzet të cilët i kanë dhënë vota, se Ana Morova njifet si votë regionale. E vota tjera dhe cërë si të vene regionet tjera kanë qenë si vota të vendeve të veta. Mirë po gjithë të herë ata kanë orë dëmëdhën Gjilan edhe kanë morë vota si ka e kanë zonë në Moravën si votë regionale, kanë orë kanë morë vota edhe i kanë votu. Kosova një zonë zëdore ka qenë. Po, rriti mi po puna... Ti ki meq në Mitrovic, ti ki meq në Prizren, meq kudo. Po, rriti, vetëm për shemëll kur dalën ka, kur ta marë votën nga... Mund të bëjnë votë dhe nacionale, mund të marë votë. Po, mirë po puna shemëll Dega edhe partia që pa morë përse ju vetëm PDK edhe LDK edhe dheja. Ata njës të vetë do t'i votojnë në namorat vetë, të portë, mas për sepse problemi, për shemë unë problemi e një masë mitë e një në Gjilan, në punë në orë nga Drenica, apo nga Deqone, apo nga Mitrovica, për shemë dhe problemin e vendit tem, ku i konë fmitë e me, e familjen tem, ta dhe të mundet të të respendojnë nga problem ku vendin e Kosovë, ta thëmë kështë sinqerisht, unë për posë dëshirja ta me mdimu, apo në mindimu atëve, po nuk mujtë të të amarë dhe mundoni përgjësi pësaj përket Skënderaj, apo për shemëll Perizaj, një problem të me të amarë problemin të me edhe të aqoj në kuvendin e Republikës Kosovë dhe diskutoj për atë problem. Sepse vetë nuk e di dhe më nëshfar probleme mund tjetë në datë komunë. Edhe Gjiloni. Gjiloni do të thotë të duhet të qonë njës të vetë. Nuk të jomë të thotë në mu. Po një të qonë përshëmë si PDK-ja. Si LDK-ja, si PDK-ja. Po, normal, ambicet të... Po, sa të sfidu
Po fitu, mirë po besoj që unë e kom mendjen e mirë dhe vullnetin e mirë por mos fitu për me dol mirë. Por shkak se e di që do të thonë rruga dhe rezultatet thonë që mund të jem deputet. Tashmë Silver do të jesh pjesë e panele me gjas politike. Kismet. Besoj që do jem edhe aktivitete gjatë. Po këto panelet politike kanë pak zëllamahi, kanë konfrontime ndryshme të... Po, kur futës kjo është sikur në biznes, edhe kur futës politik do të kese edhe kësin loj-loj dhe më donë... I përgatitur një, po? Jëmë i përgatitur, besoj që jëmë kalin të i drejtim, edhe besoj që do të sfidojmë, besoj që do të kuhe se kësës mirë, po edhe e kondër të më kumë prapë, jëmë maj që jëmë e qytetarët në njës të me, ata e vlerësojnë ma mision. Silver, të falendrojt shumë për kohën. Edhe për këtë pritje, që nuk është e para, do rëzem, ne jemi miq, nuk mund të amoj që jemi miq të moqëm. Rriti unë e spari, një falimderim duhet të apojnë gjithë shqiptarët e Shqipëris për këtë vullnet të ondin që po mund, po dëshirë kitë të ndimojsh turizmi shqiptar dhe duhet të adinë gjithë shqiptarët, po ashtu edhe Kosovarët, që ti edhe shumë tjerë do të që i ki shumë kolektiv, i një duke e vërë punën e ju të inimojmë turizmi shqiptar, për shak se Shqipëria, Tatash dhe Kosova, Qamëria imi një, edhe besoj që do t'jemi në gjdo sfit bashkë. Edhe kjo intervjis, edhe ky mesaj, do t'jetë një mesaj i mirë për gjithë pushushit e Republikës Kosovës, të cilët si që në mërgatë në Zvizë e Gjermoni, të cilët i bëjmë thirje. Ti lojmë i natët, ka pos gabime se vetë këmë qenë në Kosovarë dhe vetë jam dhëmë dhëmë i lëndum në drejtim. Mirë për prapë, me këta Shqipëris i kemi zhjo durët edhe do thëmë, edhe këta e kanë kuptu që në disa momente kanë qenë edhe këta gabime dhe ti marmi dhëmë dhëmë të bashkarisht dhëmë dhëmë të mirat dhe ti apëmi këti vendit. Të gjitha të lek apo pare të cilët mendojnë ata t'i quenë në Malzi apo në Greqi, ja opin Shqipëris. Ma pet ma të mirë se shqiptarët e Shqipëris nuk na bunë. Ti shi bindë që ata nuk na bunë ma shumë se këtë, sepse si mirë si kesh edhe atër kur kemi qenë lukë, këta në kanë hopë dyrë. Unë jam, për, nuk kam dilema për të punë. Po, edhe besoj ti ndimoj me nga këteme, për shak se besoj këj mesaj do tjetë shumë ndikus të pushus të cilët kanë hamendi a marrë dhe më smarë në Shqipëri. Absolutisht. Edhe kësa në rodhe, ti jopin një mesaj të mi shqiptovit, të jetojmë që nga dimi edhe me falë. Absolutisht. Selvert, falendirit shumë. Falendirit shumë në dhe. Për pjesën ekspozuar të një gamë të përgjigje mbi turizmin mbi gjendën e sotme të vitit të kaluar mbi ja parashikimin që se mami se ti që e një mami se ti që e një turizmin edhe mbi atë çfarë të pret ju si biznesmen me ambicien për ndërtuar buzdetit një projekt gjigant të hotelit dhe mbi gjitha kjo që është s'po thonë befazitje këtë qenë e politik po me ambicien për qenë deputet dhe me marë përgjësi të rëndësishme politike për të dedikuar bi interesat e komunitetit të qytetarëve në Gjilan. Falemderoj shumë Rede, të falemderoj shumë për këtë kit mundi që duke e bërë në këtë drejtim, besoj që edhe ti i lodhur shumë, ja. Besoj që edhe shqiptarët e Shqipërinës edhe isho edhe këta të cilët po të shufin apër rruga, se ne po thonë po të shufin dhe më si një shprejt që mund të kontribuosh në drejtim të turizmi shqiptarë. Falemderoj të edhe njërë së lërë. Falemderoj shumë Rede. Dardanët janë të mirë pritur në Saran, nuk do goditen më me çmime të kripura. E vetë nga krip që do shikojnë është kripa detit dhe tek peshku.